Në vitin 2022 ndjejmë se ankthi na pushtoi dhe po përgjithsohej. Viti ka pasur gjithçka për të na bërë të ndihemi të pasigur dhe të pashpresë dhe hulumtimet të konfirmojnë këtë. Sipas Fondacionit të Shëndetit Mendor, 74% e të rriturve kanë përjetuar stres vitin e fundit, ndërsa 1 në 14 pjesëmarrës pranoi se ndjehej i stresuar në baza ditore. Hulumtimi nga komuniteti grave, Tesis Branches, tregoi se gratë përjetojnë stres në tre periudha të ndryshme moshe. Ekspertët dolën me tre moshat e shqetësimit siç njihen, pas pjesëmarrjes së 1000 grave që punojnë. Ankthi ndryshon ndjeshëm me moshën dhe këto janë periudhat e moshës ku bëhet më intensiv për arsye krejtësisht të ndryshme. 21 deri në 34 vjeç, ankthi për shëndetin mendor, karrierën dhe miqësinë. Sipas të dhënave të sondazhit, gratë e moshës 21 deri në 34 vjeç janë më të shqetësuara për shëndetin e tyre mendor, karrierën dhe miqësitë e tyre. Stresi kryesor sillet të rreth qëndrueshmërisë së mjedisit të punës, cilësisë së marrëdhënieve në nivel miqësie dhe mënyrës se si ata mund t'i japin përparësi kujdesit për veten, ndërsa vendosin kufi. 45 deri në 54 vjeç, ankthi emocional. Sipas eHarmony, vetëm në Mbretërinë e Bashkuar ka mbi 4.2 milion gra që janë beqare. Ato midis 45 dhe 54 kanë tendencën të shqetësohen më shumë se kur do të martohen dhe nëse do të kenë një lidhje afatgjatë. Gratë e kësaj moshe u zbuluan se ishin më të shqetësuara emocionalisht se sa homologet e tyre më të reja dhe më të vjetra. Mbi 65 vjeç, stresi për familjen. Gratë mbi 65 vjeç janë më të shqetësuara për familjen dhe të ardhmen e fëmijëve të tyre. Edhe pse shqetësimi për shëndetin dhe mirëqenien e familjes është shqetësimi kryesor i 13% të grave të reja, këtu ai gati trefishohet në 37% të grave mbi 65 vjeç. Parat ishin një tjetër shqetësim kryesor për çdo grup mosh, për çdo grua.